Kreu i partisë së Lirisë Ilir Meta tha për draftin e majorancës për ish-spionët se argëton fakti që kanë nisma të reja. Mes ironisë ai theksoi se di shumë mirë se si përfundojnë ligjet anti-Meta. Po ju e dini fatin e gjithë nismave anti-Meta? Apo si dini? E din gjithë. Dhe më argëton kjo nism ere për arsye sepse jo vetëm që ndimon dhe përshpejton rënien e lirë të kryeministrit aktual dhe në largim për të ecur e mëtej drejt fundit të ti plotësisht të merituar, por shumë të vonuar për arsye të cilat ju dini shumë mirë dhe që këshin të bëni me faktin se deri para një viti e i kontrolon të tërsisht opozitën në vënd dhe absolutisht ne do t'i japim gjithë kënaqësinë, çdo ligj që ai do të bëjë kundër Metës, kundër Berishës, kundër kujdo që është në opozitë vërtet, ne do t'ja fusim atje ku ati i shion më shumë.